Ka qenë një histori shumë e bukur se babai im dhe mamaja ime kanë pasur një distancë moshe shumë të madhe. Babai ka qenë 22 vjeç më i madh se mami. Kanë kaluar një peripeci për të kaluar në martesë, sepse familjet nuk kanë qenë dakord për arsyen e moshës së madhe të babit nga mami. Mami ka qenë 22 vjeç kur është martuar me babin dhe babai ka qenë 42 vjeç. Dhe mbas shumë peripecish ata nuk bënin dot fëmijë. Mbas 6 viteve martesë, nëna ime sjell në jetë motrën time. Dhe mbas 3 viteve të motrësime që ishte ndaluar rreptësisht e kishte ndaluar doktori, vin në jetë unë. Domethënë në gjithë atë stërmundim që kishte bërë nëna ime për të më... Ua, pa dhe këtë foto ku e keni gjetur? Domethënë mos dëshirën e familjes kam lindur unë. Sepse nuk duhet që mami të bënte fëmijë, por tezja ime ka thënë që ti ke vuajtur gjithë jetën për të bërë fëmijë dhe tani që Zoti të dhuroj fëmijë, ti nuk po e shijon. Dhe linda unë dhe më kanë vënë emrin Aureol, sepse ishte një gjë e ardhur në mënyrë të padëshiruar dhe ishte një gjë që koha e tregoi që duhet të ishte.